Kaloj pak të imitimet. Bo. Mos. Mjaft. E. Bo, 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 bo. O, zot. Kjo është Elektra. Mirë. Jo, që ka dini njume. Halal, se do vizër një dyrë. Unë kur jam prova, një orë minimumi në ditë, duhet ta gjej veten dy herë. Aha, se kjo zonjë një ushqim shkrep që të fillojnë. E. Jam të papara, vajzat! Jemi, jemi. Jemi fantastike. Tani, mu më zuri. E në mund ka zonë në motër, po që ati bojë.